me në Berogjën edhe si ndodhi në kohë lufte, dashurinë në kohë lufte? Dy javë, pasi u themelua partia komuniste, u thirë mbledhja për themelimin e organizatës të rinisë komuniste dhe të rinisë antifashiste. Për këtë isha ftuar dhe unë, dhe në 23 nëntor të 21 shkova në mbledhje që ishte caktuar në shtëpinë e Bie Bokshit në Tiranë, në rrugën e fundit trenit në Kodra Kuqe. Dhe unë isha e vetmja vajzë në 20 delegatët e kësaj mbledhje, që ishin përfaqësues të tre grupeve që morën pjesë në bashkimin e komunistëve, dhe unë përfaqësoja grupin e Shkodrës edhe të tjerët gjithashtu. Isha, si thash, e vetmja dhe më e reja mes delegatëve. Në mbrëmje, kur neve të tërë ishim prezent, erdi Enver Hoxha me gjithë Kemal Stafër. Ky erdi si i deleguar i Komitetit Qendror Provizor të partisë, edhe Kemali erdi gjithashtu si i Komitetit Qendror, por që ishte ngarkuar me Rinin. Kemali një herë në fillim e prezantoi Enverin, jo me emrin e tij, por si Taras, me pseudonimin e Tarasit, dhe pas kësaj Enveri, në më thënë, nara ira rotull, si thuash, tryezës ku neve ishim bledhur, e toku duart me në gjdo njerit, kishë në mes të tyre që Enveri i njithë vetë se kishën qenë dhe studentën në liceon e Korçës, përveç të grupit të ti, sigurishtë. Por kur erdhi të unë, pasaj që Mali i tha, kjo është shoqja delikate, tha, që të kam folur. Edhe pseudonimi delikate, për mua kishte një histori që ma kishë bërë vetë që Mali, sepse unë në grupin komunist isha si ato vajzat e urta këshu, jo ekspansive, si që ishte për shumë Drita Kosturi, që edhe kordelet kuqe vinte dilte ashtu, edhe prandaj edhe si pamje unë isha atëherë jashtëzakonisht e imët, kur i thonë. Çfarë mendua ti kur e pat? E mendua gjëja, të them sinqerisht, do të thënë, më pëlqeu një herë si pamje. Ishte, do të thënë, qoftë në statura, në, do të thënë, kishte një pamje të hijshme, të një. Pastaj unë u gëzova shumë, ndjeva një kënaqësi të veçantë që ne pas kemi një udhëheqje, domethënë të pjekur, se domethënë u duk në gjithë punën edhe që u zhvillua aty, që e njoha për herë të parë, domethënë të zhvilluar, të kulturuar. Po asgjë personale? Jo, as nuk, të them drejtë, prandaj as nuk më shkonte në mend jo atëherë, por për shumë kohë, sepse unë jo vetëm që kisha vendosur kështu me në përbërnda që unë nuk do të angazhohesha, si thuash, me një dashuri ose aq më shumë që të martoheshe gjatë luftës. Sepse e para unë nuk isha vendosur akoma të zjedhës shokun tim, dhe ma akoma kisha një dashuri platonike ose ndërimet të mija, romantike, edhe nuk doja të vendos shpejt. Pasi aq më shumë në luftë, unë mendoja që lufta është luftë. Do të thënë, unë po të vritet ai që unë do të zgjedh, unë do martohem të rjetën. Do të thënë, e kisha pikë vendosur. Se kjo është ideja juaj për dashurinë. Koncepti i tij për dashurinë dhe për jetën bashkëshorore. Kështu që unë në kjo pikë pamje ishte. Pastaj mua as më shkonte në mend që të pyes si është i martuar, ai pa martuar, se ne kishim një diferencë që pasaj e kuptova sa ishe 13 vjeqë, të më tha. Edhe kështu që vetëm ishe knaqër që ne pas kemi një udhëheqës të tillë. Çfarë bënte të ndryshëm Enver Hoxhën nga Kemal Stafa, nga njerëz të tjerë që drejtonin atë kohë, kishin pozicione drejtuese? Çfarë kishte ndryshe ai për syrin e një vajze që shikonte si udhëheqës partie? Po, me Kemalin
mund të thuash ajo që ndryshon të ishte moshë. Kemali ishte 19-20 vjetë, e ishte, të më thënë, 30 e ca, të më thënë. Kështu që ishte moshë, kurse si inteligencë, si kulturë, naturishtë kjo kështë e një shumë, bitë më shumë, edhe vëndë më shumë kështë e qërë në Fransë, kurse Kemali, të më thënë, ishte akoma një gjimnazistë, edhe kishë filluar, të më thënë, shkonte edhe në vitet e fundit në Firenze, të më thënë, ishte njëri përsa që ledzonte shumë vetë. Natyrat ishin, më qymë edhe në gjera tjera, kishim natyra pak të ndryshme, Kemali ishte më i hedhur, ekspansiv, i qeshur, me shakara, me kësu, e mëri ishte një tjetër më i përqëndruar, më ashtu, po, të më thënë, jante dhe shaka, dhe shokërim, ja ka shumë, u bë një mishti shumë e bukur me Kemali. Kurse me Koçizozën që u bë krasë, si thuash, a ishte krejtë punëtorë, që të në qëgji, në më thënë, nga jeta kulturuar, a i jo vetëm snifte, por edhe si kur ishte e dinte si kur tole janë njëra të borgjëzishë, dhe për ndaj ishte gdha, kur i thonë, kishte ndryshim të matë. Tjetër që me shërsh hokës, shkonë të mirë, pasaj tre, shkonë të mirë, gjërë në fundë bilet. Do me thënë, Enver Hoxha ishte njëriu që ju mund të ashikonit. Mund të adonit, më thënë, mund të ishte dashurëre të stuaj, në gjitha mënyrët se si e vëzhguat. Unë akoma nuk isha vendosur, dhe më thënë, gjithë një pashkë shumë. Gjerë sa filova dhe unë të mendonë, dhe më thënë. Kur niste të mendonit? Në 12 prill të 22, u vë demonstrata para themelimit partisë, lidur një datë të fashizmit, si të dhe surmë, që bërnin ata. Po neve pasaj ishte një nga demonstratat më të mëdha, më të organizuara edhe që u gjakosë njerëzit ndërta dhe vlajtim u arrestua, u gjakosë, doli gjakosur. Pra nej, unë ndoshta dhe nga kjo gjë, se u interesova pasaj për vlar, kisha rënë më në sy. Dhe pra nej në orë, se kjo u bë në tetë. Në 12 prill, erdhën të më arrestonin në shtëpi. Erdhë një milicë. Dhe thënë, kur e pam në milicin, doli një gjalli të gjajtim, që kisha si vlasë, kisha rritur në ato jetimet, në gjajt matë. A i tha, kam arrestu, a i tha, nuk është këtu tha. Po ti, zuri ti bëj propagandë, si është mundur të ti, se flisë e shqipi, ishte shqiptarë. Dhe dhe të arrestosh një motrën të ndë tje. Nërko, unë ika dhe kjo të këton ditën, datën, që unë undava në familja dhe fillova jetën ilegale. Prita diku në një shkollat e një kushërir, gjersa erdi darka, orari që unë mund të putesha në të shpinë bazën ku dhe për shvillosh, mbledhja që thash, mbledhja e rinisht, dhe e mberi si i Tiranës, sekretari i Tiranës, ishte organizatori i mbledhjes. Kur do të mbyllesh mbledhja, e mveri si zotë i shpi, i ndau njerëzit, i ikën një dal nga dal me radhë, dhe më thënë që shkuan. Edhe beta vetëm, naturisht, më kishtë qëlluar dhe në rastet tjera, që unë si vajzë, si grua, bashkë me zonjën e shpis, beteshim në fund që të lanim dhomen, që të avinim, në gjënde që në qofësë të kishë kontrolë, mos kuptosh që aty ishte bërë disa mbledhe, një mbledhe gjërë. Kështu që unë u përvesha dhe me gjunjët për dhe të lajë drasat me forësë, me forësë, edhe bia më shtinë të ujë, kurse veri rinte në derë më shtetur aty duke vëzhguar, edhe aty u bënd të filloj një debat, kjo ka... Ka vëndin kërësorë, kërë thosh këto momente, në më thasë si një debat, naturisht me shaka, pa e thoshe, po ditë këtë lashtit, po jam dibrane, thashe unë. Në më thonë, mi, po ju keni uj shumë, Gjirokastra s'ka uj fare dhe është me pasë, se thoshe, ishte një orë. Kështu që një nga smime të këtila, dhe pasaj, kur marruan punë, beta unë të ashti, më patë të hutuar, ti ku dhe shkosh të shi, se i nuk mund të këthesha në shpimo, fillon të nata ilegalitetit. Atëhere, e thash, unë nuk di, po s'ke daj teze
Dhe më thënë, diku, jo, nuk kam njeri në këto, po të kushërit të tjerë, të në një është, kam si shkoj, ose e para më pranon, e dyta, më të quditët se si shkova, është një gjerë, hajde me mua, tha. Edhe kish me bicikletë, shkojmë në një shtëpi që kam unë, në një bazë time. Edhe më kërkoj të hipja në bicikletë. Po unë në atë kohë vishesha se neve edhe trukoshim si ilegal. Dhe më thënë, me kapele, disa herë me kapele, me turba, me gjithë lyke të zeza. Edhe... A i thështë, hajde hipë, a ishte vetë si punëtor. Dhe më thënë, me satele, barën, supe, kështu e tjera, hipë të punëtor. Mua më vite për të që si do hipun, e para si do hipja më bicikletë. Në më thëmë se kisha përvuar në njerë, kështu për para. Dhe unë, si sinjorina, thoshe, qa duha me ti? Dhe më thëmë, si do hip këtu, thë se s'kemi kohë se po erët. Dhe më thëmë, ishte ora e ndalim qarkullimit. Dhe më thëmë, edhe kështu desha, desha, hipa në ndëllja me një anë të bicikletës për para, e shkon në një shpi, që është historike për neve, për gjithë jetën tonë në tashë, në afër shkollës që Malsapa, mund i thonë të centrali elektrike i Tiranës, kishë për balë shkollën që Malsapa, ose tashti, ajo është prishur, se më shkollë të shohë pas klirimit, por ishte prishur më vojë, edhe janë ndërtuar ambasadat, që është ajo rruga e ambasadave. Shtëpia e kujt ishte? Shtëpia e kujt ishte? Ta shi po, ajo ishte një shtëpi e çuditshme që ishte vetëm, s'kish obor, nga rrugë hyesh direkt në hajat kur i thonë, edhe dy dhoma vetëm. Kjo ishte shtëpia e një miku të Enverit, Cyria Selfos, që e kishë marrë për të fejuarën e vetë, Bibika që quash, sepse me vëllezrit ai ishte prishur, në që ata s'mund pranonin të fejuar, se si shi martuar akoma, kështu që atë bashkjetonin në atë shpi. Edhe ajo shpi nuk njësh nga asë njeri dhe aje e kishte bërë dhe si bazët e Enverit, bazë rezervuar që aty nuk bëshin asë mbledhje, nuk shkon dhe asë njeri hyre dilë si që ishin dhe shumë baza, po njësh vetëm nga Gogonushi, nga nipi e Enverit Luan Omari dhe e treta isha unë. Kështu që atë natë unë e kalova aty, fjeta me këtë bibikën, me veri kishin dhomën tjetër, po jo me krevate, kishin divane me qullë, me shumë. Ta shi kjo takimi par ishte që ashtu edhe e veri, pasaj kërkonte që unë mund të shkoja bile dhe mund të më ngarkoni moj qoja në një informacion, por u edhe vetë, që lojti që i pëlqente që të shkoja, ose edhe mua më pëlqente. U vëra Kemal Stafa për shumë, edhe për mua ishte sekretari kryesor dhe një nga udhëheqësit që unë e doja, respektoja, edukatori tim i parë, edhe u mërzita shumë, s'dija ku të shkoja, edhe thash, shkova kështu. Edhe, to janë edhe në takimet që bëjë. A ishte naturisht shumë i mërzitur, ndejem gjerë në mbrëmje vonë duke folu për Kemalin, si e një ja unë, si e njëte a i. U më duha të më ngërërë mua dhe një qikë në morali, se unë isha më ere dhe ishin ato në vrasjet ose humbjet e para që pasaj më vonë mistua këto. Po, erdhe në darkë edhe zote shpise ishim për jashta, të reguan që apo ndote, si të është nga kjo. Këshu është kjoj momenti i parë, pasaj kam ndotur rastet të tjera që. Ashtë në këto takime që bënd të Enveri në fillim filloj gjëra, kur pa që unë bëja si kur s'kuptoja, se unë po kuptoja që ajdi qka gëzosh kur shkoja, etjera, etjera. Nëna e Gogonushit i thosh se e verë, kur më shikonte moj, shikonte që i gëzoshe, dhe se e verë që këti shoqe, valide shoqe, thëse, me të qeshur shumë. Ose a di vje nëna e Zekia Kollit, edhe ajo ka qënë basë shumë e rëndësi, ajo di brane. Ajo, jo vetëm, base nuk vuri rejnë në gjë, po ajo më donde shumë, o pregatistit, që i bën këshu, i bën e përkëdhel shumë. E po,
ajo ndoshta edhe dëshironte një gjë të tillë që të ndodhte, si thua. Kështu që një ditë kur e meri mendoj se kjo s'marka vesh ose s'bën sikur s'di, edhe ndodhi që ishi verë, një ditë verë, tha unë do flë një që këto shtrijem në ora 5 më zgjo, edhe bajta në ora 5, dhe më të dhe, aji nuk ishë fjetur në fakë, e rinë të këshu, kishë menduar, a kishë për të marë vendimin e tia, dhe më bëri vendimin atë propozimin për martesë. Po, propozim më prozaike që bëri e meri, unë nuk e kisha menduar kur, sa i akoma pa më thënë se të dua, dhe më thënë shprejimisht kështu, a i më tha, ati e tek po bëja unë kafe, thë, do një dhe ti një kafe, jo s'dua, më bëj një kafe dhe unë po bëja me shpin nga i, se aty në dhomë, atë me një kamineto të vogël, po i bëja kafe, tha, unë dua tha të martohem, unë do të dua të martohem, tha me ty. Dhe më thënë, unë ngriva, beta aty. Mirë për e zjata si to që po tha, të shi supë për bënd tjeti. Mirë për unë isha e tërpruar, e skuqyr, e kushe di, po unë o këtu se nuk të hatha. Do me thënë, bërë që të më shkrifron të mua një qikë, i thash unë me kokë ullur, thash unë, po unë nuk martohem gjatë luftës. Do me thënë ato që thash konceptin tim që kisha, po kush thash që do martohem, i thash. Po ne vetë në shuaqim, lidhe të në qofësit, po me ndohu mirë, se më ka thënë dhe këta, ma që në fillim, me ndohu mirë, se kemi diferencë, moshë ati e dhe, unë jam. Por unë nuk mund të zjasë shumë, i tha, se edhe aneja tha e do, tha, jam djali vetëm, tha unë, me një fjallë duha të martohen, duhet të lidhë, dhe kam vendosur. Nise unë, nuk i përgjegja në atë kohë, dhe me thënë, dalë do me ndohë, shkojti në një muaj e ca këshu, dhe pastaj i thash që vendosë. Diga e mendime, ideve ti me usyje, thashu. Do me thënë, 22 qërëshori, 22 të një farë mënyrë është edhe martesa juaj, jo zyrtare? Jo, nuk do të aquaj e martesë, bile nuk më pëlqen të aquaj as fejesë, por u quajtë dhe fejes nga familje të këto, sepse ishe si për të zyrtarizuar lidhjen tonë. Kurse ne vendosëm, unë kërkova që të mbajmë të fshetë këtë. Bura si kush, jo, tha e mberi, tha. E para njerë duhet njëse shokve të mi të ngushë, unë do të rrasim. Ishe si një legjitimim i këtaj lidhje. Edhe gjithashtu, tha, unë do lemëroj familje, se ato kënaqet aneja sidomos, sa edhe familjes tënde. Kështu që unë prezentova me anen edhe me motrat, shkova një ditë në takova, dhe në natime shkoj në një bazë, takoj e mberin, dhe në fund beti shumë e kënaqër nga dhëndri, edhe me të vërtet pastaj ju kujtua që ajo që më ndodhi disa kohë në fillim të ilegalitetit, kur nëna vinte, kur u vraqe mali për shumë, vinte duke qarë se e njiste. Dhe më se si do bëni, këshu keni marë për si për, po nga vriten këta djenë të, dhe më se të pak të tha të kishe në një shok që të të mbronte. Unë si duke të buzë qesha. Dhe ajo me një herë kapje dhe tha, ke e tha në një tha, po thash, po e kam, thash me të qeshur, bile është hoqë, thashu. Ritha, mos u talë me muatë. Edhe këshu që pasaj kur e shef thashu, në të ishte mirë u kënaqë në në të. Këshu, unë i thash gjithashu nga 3-4 shokjeve të mija të ngushta, të më thënë, po vetëm këto e dinin dhe problemi madhë pasaj ishte që vërtet në u lidhëm, po ishte shumë e vështirë dashuria në kohën e luftës. Të më thënë, sepse nuk mund të shkonim të njëri tjetëri vazhdimisht, sepse ishim njëherë të ngarkuar me aktivitetet tona se cili. Pastaj nuk mund të shkoje në përshpite të botës edhe, do më thënë, të mos të sileshe si dy të dashuruar ose bure grua. Kështu që
jo vetëm, po nuk mund të bëj edhe pa kujdesi të kompromitoje lëvizjet, gjëra që kanë ngjarë nga ndonjë tjetër, që duke qenë të eksplozuar vetë, kanë eksplozuar dhe bazën. Edhe është bërë rrethimi asaj baze dhe jam vrarë shok pësaj. Marrëdhënia juaj ishte më shumë një marrëdhënie letërkëmbimi se sa takimesh? Çfarë marrëdhënie ishte juaj në luftë? Tash takimet ishin të kësaj natyre. Për shembull, ne takoshim një herë në të gjitha mbledhjet që kishim të përbashkëta. Qoftë këtu brenda, nuk jetonin bashkë në një shtëpi. Nuk kemi jetuar bashkë. Ne vetë kemi për shembull te motra e Emberit, që ishte, nuk ishte mbledhje, domethënë që shkonim shumë te motra e madhe e Emberit. Domethënë ne rrinim bashkë, domethënë pastaj flinim, pse edhe motra e Verit nuk e mendonte, nuk ishim martuar, kur i thonë, unë flija në një dhomë tjetër, por rrinim tërko, duke biseduar, duke në njërë bashkë, si të orë. Në shpite e tjera nuk rrjetë atë këshu, do më thënë, nuk... Se do bje në sy, do më thënë, se shiko, vërtet të shuria lejo është gjatë luftës, edhe ishte fare natyrshme, dhe nuk ndodhi kot që pas shlirimit do të ke një bum martesës, sepse gjithë ato të dashuruar gjatë luftës u martuan dhe linda fami. Kjo është e një historikisht edhe me statistikë. Shkojnë në Pez, në Labinot, në Përmet, në Berat, do më thënë, ku kemi që në helë, më thënë gjitha me ditë të tërë, shkonim, takoshim, bërë, po, do më thënë, këto janë takimet, nuk mund. Kishë kohë që mund të rije 2-3 ditë, janë përmet mbledhje e organizuar dhe asë mund të kohëshe, dhe më zëmë bile. Jo, vetëm, por asë të tjera dhe mund. Pra ndaj, gjatë kësaj kohë ka qenë një periudhë e letrave, e korespondenta, letërkëmbimi i yrë, ka qenë mjeti ose mënyra se si ne njohëm, jo vetëm që u lidhëm, këshu komunikonim, po që u njohim njëri tjetërit. Gjatë luftës, unë kam pasur 13 letra nga Emberi. Edhe unë po thoi kaqë, ose ndoshta edhe më shumë, po letrat e mija nuk u gjendën, sepse në një moment të operacionit të Dimrit, ata bashkë me dokumentet e tjera, se ku i futën në nëzhe dhe nuk u gjetën më, ose kurse kishin mbetur vetëm një dy që nuk ishin dorëzuar në një arkive dhe i kam gjetur në arkiv, mi ka dhënë arkivi më vonë. Kurse ata unë i kam rojtur në kushte shumë të vështira, për shumë të i në drasat në shpisë të Farjes, ku bito flinte në dyshek, se atere, as atere s'kishin krevate, dhe më thënë luani me gjithë të vëllarë, edhe kështu i ruajta unë ato letra. Një nga letra e luftës që më ka bërë shumë përshtypje është letra kur flitet për çlirimin e Tiranës. Mënyra se si ju e shkruani Enver Hoxhës për frikën tuaj se mos Tirana... Nuk ishte përgatitur, po. Nuk ishte përgatitur dhe mënyra qartësia e Enver Hoxhës në mënyrën se si do sulmohej Tirana, se si do çlirohej, si do merrej Tirana. Në një letër mes dy dashurorëve që në fakt flasin për një operacion. Ashtu ndodhi tashi, pse ndodhi kështu? Tashi në përgjithësi, Enveri në letë duke marrë parasysh moshën, unë në fillim, një vajzë 20 vjeçare, i kërkoja letra më shpesh, më të gjata, edhe letra intime, dashurie. Dhe më thënë, sa ai në një moment, në ose nuk shkuat të fare, shu, por dhe më thënë, shkuat të letra jo për punën, jo bile dhe me kritika. Dhe më thënë, jo shtypi që janë ato pësimit e që nëzini, se punonim Tiranë, neve nëzini më revista, ato buletinin e ditët. Kam në letë të thashe, po unë nuk jam kolegjen, do me thënë nuk jam gjimnazist, do me thënë ti duhet të më kuptosh, po dhe i pasaj më kupton dhe më po. Dhe ta shi të them të drejtën, ajo letra, që a i bënd të Tiranës, se si të lirot, të shlirot Tiranës, e kështë e kapituluar, mundësia të shlirimi Tiranës, se mund të zbarkojnë aleatë dhe kështë arë në pejzë. Kurse unë të shi, nga në time, jo si e qarkorit, por do më thënë, i bëja letër tjetër. Do më thënë dhe i shpegoja që një Tirana po zjenë,
se vërtet ishte priste një ashtu, por njësit e tona, guerile, nuk janë në gjëndje të përndimë, mos të logariste shumë ndimë për forësat ushtarake partizane që do të futëshin. Edhe është një letër që unë i shkruaj, si thuash, ke qenë në atë moshë jam unë, një komandante të përgjithshëm, se nuk ishte personale, ishte ashtu, komandante të përgjithshëm të shtabit. Tashi e veri, natyrisht, se një ditë më para më kishte bërë një kritikë shumë të rëndë mua, se ishte lidhur me mukjen kjo, sepse nuk morët pjesë, pse më të atë gabime që unë s'kisha pjesë në këtë mes, por nese, edhe unë u dëshpërova shumë, edhe ai në një pjesë të letës më ngushëllon mua me fjalët më të ashtu, pse ke marrë kaq keq e tjera, tjera, kush të do të kritikon e tjera, kush të kritikon të do, të më thënë, por me njërë pasaje, po në atë letë shuar, të shi fillojmë nga druri. Këtë mënyrë kishte, të më thënë, nuk të linë, të më thënë, ti të regohë shumë dizlatiste, të më thënë, po në faktë, ajo nuk u bë, po, jo së po se këshu kisha thënë unë, po, rrethana tërë, tila ato nuk zbatkuan e tjera tjera. Në më thënë, letrat fillon të bëjnë më serioze. Pastaj dhe një raport kjo më kërkoj se në bi gjëndjen e organizatës, bile edhe mbi një ashtu qa mendimi kishe, ati i përqeu ashtu, s'kam parë raport ashtu, sa ti paske, qënke në gjëndje të bësh raporte, më bëri sa lavdërime. Po, një kosisht, unë me vrasjen e Misto Manes, si ishte sekretar organizativ, u saktova atë interim, po, do më thënë në një form, sekretare organizative pranë në Kospiros. Do më thënë, por e veri, me njerë do më shkruan të se ma komunikon të këto që ke edhe, më jep të porosi se si ta të jem në këtë nivel, po, mos të rritet mendja. Do më thënë, me njerë, atë, kështu që ai ka lojtur një rol gjatë luftës për mua, se ishim dhe larë, po me ndote që kjo është e re, mos i rritet mendja që do vetë grua time, ose do jetë grua time, kështu që e ka përdorë këtë, por pas luftës pasaj, nuk doja të bia në sy. Edhe kjo në janë, edhe unë, këtë koncept kisha për vetën time, këtë natyrë pasaj, po dhe kjo është respektuar pasaj në shokët. Ju bët grua e ti, zyrtarisht martesa është bërë në Hotel Dajti, kjo është në 25-ën, në janar të 25-ës. Filluat jetonit bashkë që nga kjo ditë. U bët gruaja e Enver Hoxhës dhe jetuat bashkë gjithë ditët dhe vitet e më pastajmet e ti. I mbledhin dot në një ditë kujtimi të gjitha? Po, ti se dashma, por dashma nuk u bë. Bile edhe në shtypin e huaj është shkruetur që pritja që u dha në Hotel Dajti me rastin e festave të çlirimit të vendit dhe ardhjen e qeverisë në Tiranë. Është herë e parë që unë Enveri më mori në kra edhe u shpallë, si thuash, si gruaja e tia. Por edhe kanë shkruetur që kjo pritje që jetë dasma Enverit. Ajo nuk që për dasmën të Enverit. Në fakt, Enveri refuzoi të bëhet dasmë, aneja donte të bëndë edhe motat, kishin planifikuar të bënin dasmë, por Enveri atyre u tha, jo tha, neve nuk mund të bëjmë dasmë, se akoma kemi dhimbje në shokve që kemi lënë në luftë, tha, nuk në bënd zëmra për dasmë. Kështu që ai nuk bërë gjë, po këta nuk hoqën dorë nga disa rite që ka zakon popullë hynë, prandaj vendosën që të më marrin si nuse, i kërkuan e verit makinën, edhe aji nuk u adha makinën, edhe këta morën një landon, që i thuar një pajton të rjepur, edhe me një kalë, dhe më thënë si të ngordur me kokurur edhe me kocka jashtë, edhe erdhën të më marrin në shpinë time. Nuse ishte veshur me një gjaket partizane, edhe u bënë ato ceremonit në mes krushve, edhe më dërguan në shpinë, e më vedi që
sa i kishim organizuar për të banuar. Në fakt e veri, nuk ishte farë në shpi që të pristet, dhe për neve ta marish, ishte një rritë artificial, se neve në fakt ishim martuar, edhe nuk ishte nevojshme që të bësh, po si do qofta të bërnë shkëmpi edhe ca dhurata për nusen edhe në mes krushqve. Edhe kështu që dasëm nuk u bë, por në njëja, shu si së thatë, në njëja në ashtë të 25-ës, që ishte vit i ri, u organizua ceremonive. Harrova të them që vitin e ri, unë dhe Enveri, në mbrëmje e kaluam, do më thënë në 10-or të 31-ës, kaluam bëm sa vizita në shpinë oficerave, ku Rinia, Bashkimi Rinis, organizon të një mbrëmje ballo, si të thuash, ndejem pak atje, pak shkuam në teatrin e kombëtar, ku ishim mbledhur gjithë artistët, do shë edhe personalitetet tjera të kulturës i shkrimtare të tjerë, dhe pastaj erdhëm në familje pak, ndojem pak, edhe pastaj u tërhoqim në ambientin tonë, në dhomën e dashur të Gjumit, ku pushonim edhe ku kemi fjetur gati 30, jo gati, tamam 30 vjetë të jetës tonë. Në 30 vjetë jetës suaj, qërë bashorti ishte Enver Hoxha? Po është e vështirë, ta them me dy fjallë, do më thënë, ishte një bashkëshort i jash zakonshëm, më thënë, që neve gjetëm të njëri tjetëri shumë gjëra të përbashkëta, do më thënë, ajo të rjeta tonë që dashuri, përkushtim, harmoni, do më thënë, që edhe me ardhjen e fëmijëve, të them, nuk pësojti asë një gjë se ka raste që ardhja fëmijëve, sidomos në të kaluarën, ka qenë një problem që ishte një gëzim i madh për shto, në shto kohë ka qenë, edhe shqiptarët edhe pushë kizhin. Por ama dihet që kur lini fëmija, prindrit nuk parapleqvet, nuk përkëdhelin fëmijët, kurse ka raste që në qofë se një grua nuk është shumë e mençur, atërë vjen një prerje, një ndërprerje e dashurisë, se dashurisë buri meret me punët e tia, grueja i kushton tër jetën, tër vetën e saj fëmijëve, edhe natyrisht mund të vijë dhe ftoja. Ashtu ndryshe të shi në këtë kohë, po se pak të nuk kështu e djeva dhe për vetën time, që është një gjë, një mrekulli, që në fakt e bën dashurinë më të lulëzuar, më të bukur, më të qëndrushme, se kur qëndron bi ato fëmijë, që është një qënje për bashkët, në më se nuk dita shpjegoj se qëfarë ndjenja shkryon. Dhe unë këtë e kam kuptuar shumë mirë, e kam tretuar dhe mirë, gjithashtu dhe Enveri ka qenë jo vetëm një bashkëshorti mrekullushëm, po edhe një babaj mrekullushëm. Pa mërësi se aji ma la mua rolin e artilleri sërëndës, si të suasht edhe vetë të letës, nuk u mërzit në asë një moment për ku më rëzit. Zhojë e kemi kaluar bashkë, më rëzit se unë mundohesha që aji të mos të shqetsohesh gjatë këtyre kove. Po unë kënaqeshe të ashi, po të hymë në gjere, në mbrëmje që i kalonim, për shumë gjithë jetër, Enveri nuk i, në gjdo momente, bile edhe më të vështirat, nuk neglizhoj jetën e ti të përbashkët, ose kujdesin e ti, dashurin e ti për fëmijet. Dhe do hani me domo, ose shdo të djelë bashkë, në darkë do të vini në orë të saktuar, kalonim gjerë në ora 10:30 bashkë me fëmijit, dhe jo vetëm, po kalonin shumë gëzushëm për shumë dhe mblidhësha, ose fëmijët i bëni në i masasë shumë në këmbë dhe i lëvdron, ohoho, dhe me thënë, dhe ose i tregon të Barceleta. Binë, se ishim dhe neve gratë aty vinin atë në vele, edhe këto
qeshtin me të madhe, të më thënë, neve bëshim kurioze, po me gjitha të e dinim që sa të shkonim dhoma tona, do të meshim vesh. Letrat që ju keni këmbyer me Enverin këto ko, tregojnë një njëri që gati-gati nuk njetë, një njëri të panjohur për mënyrën se si shpre dashurin gruas ti, apo fëmijëve të ti. Të shi unë thash që ishin letrat e luftës, të më thëmë të në natyrës, që patën ata, kurse këto kam 100 e ca letrat, të letrë këmbimin, pas shlirimit. Të shi njëra më e bukur se tjetra është. Por kur ja shkoj të të letra, vetëm në ato rase, kur neve kemi qenë lartë njëri tjetër. Por brënda vondit në njerë, se shkonte ai në një vizim, në pushim, të gjata, të ndërprerë, dhe më thënë janë të tjera dhe interesosh, se sidomos kur kisha fëmit në gjë, unë nuk mund të ndihja, asë në pushime. Shqo që ai pyeste, ishin qështje familjare. Por në rase tjera, unë kam shkuar dhe edhe me shërbime jashtë, ose a i ka shkuar jashtë, edhe gjithashtu edhe në raste, në 2-3 raste që unë kam qenë sëmur, kam shkuar për analiza në Vienë, në Paris, në Mos kam bërë operacion, edhe letrat më të bukra janë të kësaj periude që shkonte të natë për natë. Në më thënë, naturisht pasaj, disa i dërgonte, disa jo, disa i gjeta. Më vonë. Këto janë letra të mamë që a i bëhesh si gjimnazista të të vësën. Qoftë të luftës, qoftë këto i, për mua janë thesari. Më ishë mu, i vetë me thesar, këto dhe ditaret e tia janë thesari që më kalën. Jo gjë tjetës. Në qoftë në letrat e tia ishtë një njëri pasionant, një njëri që fletë me gjitha fjalet për gruan e ti, ju jeni një njëri më i tërhequr. Në fakt, cili lloj bashortës keni qenë ju? Çfarë keni treguar ju nga vetja? E para unë natyrë të tillë kisha, po sidoqoftë ai ishte më ekspansiv. Do të thon unë kam qenë më e përmbajtur. Pastaj sidoqoftë ka luajtur ndoshta rol që unë nuk e ndjeja që t'ja them çfarë ndjeja unë përmend për brenda. Do të thon me fjalë. Edhe kurse unë e kam të reguar dhe e kanë djerë, jashtë zakonisht e kanë djerë, që unë kisha një dashuri të jashtë zakonshme, që jo vetëm ka sakrifikuar vetëm, po edhe jetën tjetër të me fëmijët, me këshu, dhe më thënë, i isha përkushtuar krejtësisht. Ka ngritë këto që unë të shkruaj e letra tila, ati së më ke shkrojtur, dhe më thënë, më duke si kur artificiale, ishte u dhe ishë pëstaj, kishë betur ajo që unë, edhe shërbimin që kam bërë, e bërë edhe si bashkëshorte dhe... Si ishit ju në publik? Si e trajtonit vetën si gruaja e parë, gruaja Enver Hoxhës? Edhe këte në publik nuk ishte nevojshëm që unë të shoqëroja Enverin, se a i kishte punë e ti, që i rash kryqe tërthorë, gjithë Shqipërisë. Edhe unë kisha punën time, kisha fëmijet për të kujdesur, kisha filluar studimet e... me korespondencës për histori e letërsi, kam barruar në pleqeri, i bëm këto, po si do qofë donim të kishim nivel dhe këto e bënë të gjithë shokët, shumë nga shokët. Pastaj përveç kësaj, si që thashë, unë kisha dhe disë një së mund të kam vojtër në tamë thisi, si thotë populli. Më kujtojnë letrat që Cia ka nxjerë tani, kur tregon se si gruaja Enver Hoxhës është sëmur dhe çfarë mund të ndodhë nëse rast të vërteta janë ato? Po ka diçka të vërtet aty. Kjo e para, me që më pyete, e para tregon se përgjimet i bëheshin dhe atere. Do me thëmë shtëpia ton ishte e përgjuar, jo ndosha me aparat të këshu si që janë të shi, por dikush nga personeli, sidomos i ministrisë brëndshme dhe i sigurimi që na shoqëronte, që hynte, dilte, ose që kishte lidhje, duhet të ketë pasur këtë informacion. Po që ishte me dy dopjo, kur thonë. Edhe agenti e ka marrë vesh se do të ishte në një nga shoqëroqësit e tyre që unë atëherë shkova në Vienë, shkova në Paris, se edhe pas operacionit që bërë në Mosk, tamë se im
ose mëlqia, të më thonë, ose lëngu biljarë, se që janë kolicisit, të to, nuk mori funksionet që duesh, edhe kisha disa shqetsime. Kjo vajtëm 15 vjetë dhe kam vojtë shumë, por nuk kam qenë smurë që të rria në shtratë, por të më thonë, kisha shqetsime. Lidhet ishin kaq të forta që natyrisht në rase sëmundje bëheshin akoma më të ndezura dhe sepse me le të thoshe mos sëmurë se unë vdes pa ty. Edhe kështu që unë evitoja që e vetë të më shikonte kur sëmurësha. Për shumë unë kisha kriza të forta në kjo që thash më për para, se janë në hëllësira këto, por ai nuk e dinte që unë po kaloja këti, se ikja nga shtrati, natër, buaja një dy orë me gjithë shqetësimet që ka kjo dhimi, ato që e heqin e kanë, e din që është. Ju e manit largën verën nga halët familjare, nga problemet, nga sëmundjet e fëmijëve, nga këto? Komplet. Komplet. Komplet, unë kam pas përgjegjësi administrimin e shtëpisë, ai lekët nuk i njihte bile kur u ndrua lekët, shikonte që ja binin kur ndrosh ajo, edhe financët, do me thënë. Përsa i përket pronave, e vetë mi rast që kjo njëherë e mberi i tha babaj të vetë, tha të regoja nusë, tha të sëndukun tënë. Dhe më thënë, a i kishte një sënduk të vogër, edhe ku më bante, tha, ja, tha dokumenta që, edhe të këshu, gjërat vogëra të prishura, se duan, pse im letë më gjëgja, po i duan për këta jetimë. Të këpucve, të më thënë, që nuk gjenë të i fuset, e kishte një maninja të. Edhe kur atë natër kishte, si duket ato dokumentat, si përde, se këto kishin në gjirokasë një fshatë të dropullit, kishin një tokë. Në më thënë edhe që i sildin, bile, nuk sildin gjë, hajshërë, se nuk sildin misrin të prishur, është një mua betë të që bëjnë aneja me ato. A i mori ato edhe pa i thënë gja gjajtë, dhe më thënë në atë ko, edhe i grisit të thërë i hodhe në gjakë, ishi mu ka o gjakë, ha, u shketsua, pse mo e verë, pse mo më i dojgje, që të duen gja gja, maruan këtho të shqitë. Dhe më thënë i dojgji hipotek, ato dokumentat hipotekorat për ato qopë, to kishtë, e kishin sot fëmija, edhe ato thot që kishim sot e dojgji babaj, dhe më thënë s'na lagja. Kurse për lekët, juve mund të keni dëgjuar në fillim, s'kishim rroga. Pastaj kur u vendosë rrogat, ishin goxha. Dhe më thënë, e meri merte 36.000 lekë të asaj kohë. Dhe më thënë, unë 22, kishim edhe nga 2.000 lekë të deputetet që më në fund, jo më në fund, shpeti hoqen ata për deputetet që ishin në Tiranë, edhe mërshim vetëm ashtu djeta. Vetë vendosi, lexoj diku, Lenini kishte thënë që çdo udhëheqës duhet marrë jo më shumë se gjysma e mesatarës së punëtorit. Edhe ulën, kështu që ai morte vetëm 16.000 lekë, unë 11.000 lekë, edhe njësoj si profesori që kisha në varsësi në institut. Natyrisht kjo solli vështirësi edhe për familjen tonë, se kishte momente që nuk ja disi, këtë nuk e besojnë. Unë në ditare kam shkruaj dhe është shkruaj e Ziza në të barë në vitet që kanë gjarë. Po vinte marsi, prilli, kur dilin gjërat e reja, ato fresta, ishin më shtëri, se i meshim në dyqin, ndërmare, ndërgonin të parat prodhime në dyqanin tonë. Edhe atje do t'i blije. Ato ne i ndërgonin dhe me, të themi drejtë, me kasa i ndërgonin prodhimin e partë të frutës, njërës qashis, rushit, një gjë tjetër kështu, por enveri kishë bënë vetër që në asnjë mënyrë të mos kranonim dhurat atila dhe qonin dyqanë, thërse. Kishte shokë që nuk janë dilin fare, edhe ikën nga dyqanë, i blenin për jashtë. Por kishte muaj, ja në këto disa muaj kështu, kur kishim shpenzime më të mëdha, që unë nuk pagoja qiran një muaj, dy muaj, në më thëmë dhe e ndjeja vetën në faj, edhe shkoja të përgjese që ishte një nga antarë të biros, një ko ka qënë Manushi, një ko ka qënë Hakitoska. Shkoja dhe i thosha që nuk jam në gjëndje këto dhe do pagoj në shumë.
Edhe natyrisht borsha nuk mbetesha, po e veri me qise këtë nuk e dinte në fakt, të më thënë thoshte, qiko, mos futesh në borsh. Po pse urente borxhin Enveri? Se urente edhe në shtëpi, po urente edhe me jashtë, nuk donte të merrte borxhin. E kishte në gjakat të gjirokastës, si thon, ai borx jo. Për shkak se tash e ditet që ai është borxhi është del, je skllav, si thosh pastaj. Skllav, edhe ashtu ndodhte. Edhe për titull kur ndodhte, gjithnjë përmendte që po, domethën titull ashtu, po kosovarët duhet të dinë, domethën që po bëjnë kaq borë dhe kanë thënë ata bile që bobo që janë fëmija në barkë të nënës, dhe më thënë që kur do t'i paguaj unë këto. Një udhëheqës do më thënë ka dhe karakterin e vetë edhe të qytetit që linë, dhe karakterin personal, të mënyra se si sillet. Me jo, pasaj se ajo ishte dhe anekdota dhe në familje që të regon të i, dhe më thënë se sa kanë qënë kursimtarë. Ta shi atë dhe lavdëronte që jemi të tilë, një koqirë, etjere, kështu. Librat edhe mbrëmjet tuaja, mbrëmjet bashkë të dy, kur të gjithë largoheshin, janë dy momentet më të rëndësishëm të bisedave mes njëri tjetrit. Librat në krevat dhe bisedat para se të shkonin në dhomën tuaj. Njëherë për librat, unë thosha me të qeshur, do me thënë, dy shemrat e mija janë duhani edhe biblioteka. Nuk ishim grindje, nuk dozin gjëra, në më thënë në familje, për fëmijit, për një masë që duheshim marë, ose ja, po me duhanin i bia shumë në qafë, në më thënë, morë. Sa dhe thoshtë në një me lëm të shirë, rehatër, për kokën të ndë e kishte zakona të ndëma, o derbar dhe për shumë si stonë që rëkastit, lëm rehatër të shirë. A e la vetëm kërë së murë, e la vetë kërë i thonë. Kurse bibliotekër, hajshim për këtë gjithë, se unë shkoja merja libri dhe pas e kur e maroja nuk dhja ku ta dhe, sepse e para kisha harruar fjalla vjetë, por aje jama shpesh si pushim të ti ose si relax, kur i thonë, ishte që i ndronë të vendosjen e librave, her tematike, her ndryshe, dhe unë pas taj potike e lëvizur, dhe aje aty protestante situatë, ose më kritikonte, dhe më thënë, që jam unë bibliotekari tënë, dhe më thënë, që të gjej libret, po nga nga tjetër kishtë, është tjetër gjë pastaj, edhe këtë lidhëm me këtë qështje, me libret, kur ndodhi zbulimi i diabetit, aje mjeku i ti, ta do lëshë është, po ishe mu në prak të kongresit të partijës atërët, kongresit parë, e i tha po, do lësht të shqipunë, tha, bëdhe tha, do shkosh në shko në pushime. Jene vete, i tha, si do shkoj në pushime, tha, unë po, mundje nuk e fuz do të në, nuk betët në kasafortë, më thënë, unë jam i prekupuar. Ose, kur i thoshin që bëj një pushim të përkoshëm, e thoshin, jo, e bëj më mirë këtu, se këtu kam fëmijet dhe bibliotekën. Edhe unë i kam qëtë si shemëra të mija këto, do më thënë që aji i donëte në mënyrë të jashtë zakonshme, këtë dua të themë. Edhe kur vinin libra, se i vinin edhe në Franca, kishin një zakon të mira, ta Ministria Jashme, në prodhimet më të mira, që ne në humbë fare pas të se e vodhën bibliotekë, ja dërgonin e verit. Sa libra kishte biblioteka në Merë Hoxhës? Kishte gjerë 25.000. Lezonit frëngjisht, rusisht? Unë po frëngjishtën e kama italishtën e më mësova në 8 vjetë shkollë italian dhe betë si gjithë shqiptarët, të më thënë që s'kam asë një penges, si të thuash. Frëngjishtën e kam mësuar si autodidakta, se në shkollë bom vetëm një vit e gjysë pas e kur erdi okupacioni hoqi fare, unë e kam mësuar vetë. Natyrisht e praktikova pas taj me Enverin në bisedë, jo me mësime, të më thënë. Edhe e përdonim edhe para fëmive të cilët të më përëshin shumë kurios pasaj se qëfar thatë. Rusishtin unë e mësova për të folur, për të ledzuar revistat, që meshëm revista Ogonjok ka qenë atere kësho, por fare për shkruar, nuk ambetova kur me ato germanë.